Në 30 vjetorin e themelimit të prokurimeve publike, institucioni i është hapur një kapitull i të ri ai përdorimit të inteligjencës artificiale në proceset e tij. Kryeministri Edi Rama bëri të ditur se qeveria përgatitet të kalojë të gjithë procesin e prokurimeve në duart e teknologjisë, duke synuar që një përqindje shumë e lartë e procedurave të mos përfshin ndërhyrjen e drejt për drejt të njeriut. Krijimi i një sistemi imun, jo vetëm thjesht në kuptimin e përgjithshëm ndaj korrupsionit, por ndaj numrit të jashtëzakonshëm për metër katror të kushërinjve, të komshinjve, të krushve dhe të gjitha lidhjeve të tjera që e bëjnë këtë lagjen tonë këtu në mes të Evropës, një lagje shumë specifike për sa i përket sfidës të ndërtimit një shteti që nuk afektohet nga lidhjet e të gjitha llojeve mes njerëzve që bashkëjetojnë në këtë shtet. Të gjithë e keni dëgjuar dhe të gjithë kanë dëgjuar diellën, sepse diella është bërë një fenomen botëror dhe është një grua që për nga interesi që ka shkaktuar në gjithë botën ka arritur të konkurojë në një moment në kohë Angelina Jolie. Dhe nga ana tjetër me siguri keni dëgjuar edhe të gjithë skeptikët. Kryeministri theksoi se teknologjia nuk do të veprojë në mënyrë të pavarur, por procesi do të jetë i zhurmueshëm dhe auditueshëm nga çdo aktor i interesuar. Diella nuk do të veprojë në mënyrë totalisht të pavarur nga sytë e të gjithë aktorëve të interesuar, por do të jetë në çdo hap e auditueshme nga çdo aktor i interesuar. Sepse i gjithë procesi i cili do të zhvillohet përmes rrugëve digjitale dhe inteligjencës artificiale do të jetë sidoqoftë i bazuar në të gjitha kërkesat e ligjit të prokurimeve për sa i përket dokumentacionit përkatës. Dhe sido që do të dojë ta rishikoj manualisht me sytë e njeriut procesin, do të ketë mundësinë ta bëjë këtë. Megjithatë, drejtori i Bankës Botërore për Shqipërinë, Massimiliano Paolucci, paralajmëroi se vetëm teknologjia nuk mjafton. Ka shumë riske që duhen marrë parasysh kur bëhet fjalë për këtë sistem. Vetëm teknologjia nuk mjafton. Ndërtimi i kapaciteteve, integriteti, përfshirja janë esenciale. Ne duhet të sigurohemi që profesionistët të kenë aftësi për të operuar në këtë fushë dhe të gjitha bizneset të marrin pjesë në këtë peizazh të ri. Kryeministri Edi Rama e përfundoi duke theksuar se Shqipëria rënditet e para në rajon për modernizimin e prokurimeve publike dhe tashmë është gati për të kaluar në një fazë të re digjitale, ku transparenca dhe përdorimi i teknologjisë do të jenë kyçe për luftën kundër korrupsionit dhe efikasitetit të administratës.